Un jam Sheki Huseni. Trupi jon ka aftësinë e përkryer të shërojë vetveten. Në fakt, trupi jon është një barnatore universale për të ndërhyrë në çdo pjesë të saj ku paraqitet nevoja. Thelbi i kësaj qëndron në atë që të krijojmë dhe fuqizojmë besimin, ndjenjen se mund të mbështetemi tek kjo. Meditimi nëpërmjet relaksimit dhe shëtitjes së vëmendjes nëpër terrenet e hapësirës trupore është një mundësi e pazavendësueshme dhe natyrshme për secilin. Më tepër, më pëlqen të them se meditimi është përgjegjësi serioze dhe kënaqësi që kemi ndaj shëndetit tonë. Pra, më mirë le të meditojmë për shëndetin dhe për të mirën e trupit tonë. Mirë se erdhët në meditimin për shërimin e vetvetes. Ulu ose shtrihu në një vend të qetë dhe komod. Rehatoje veten në pozitën që të përshtatet më tepër dhe pasi të ndëgjon gongun, mbylli sytë. Tani merë tre herë thellë frymën nëpërmjet hundës dhe nxjerre pastaj frymën nëpërmjet gojës. Dhe gjithmonë frymën nxjerrja është më e gjatë se sa frymëmarrja. Mbaje pak frymën, hape pak gojën dhe nëpërmjet gojës nxjerre frymën përsëri. Edhe një herë nëpërmjet hundës. Merë thellë frymën, mbaje pak, hape pak gojë dhe nxjerre nëpërmjet gojës. Edhe një herë nëpërmjet hundës. Mbaje pak dhe nëpërmjet gojës. Nxjerre frymën jashtë. Dhe tani lejo që trupi jot të qetësohet nga dalë në gjithë një e më shumë. Lere në gjithë shka që nuk të nevojitet tani të largohet prej teje dhe vetëm për qëndrohu të zëri im. Ndjej pjesët e trupit tënd që prekin vendin ku je ulur ose shtrirë. Tani percepto veten tënde në tërësi ndërsa qëndron ulur ose shtrirë. Tani merë frim thellë edhe njëherë dhe nxjerre jashtë në përmjet gojës. Dhe përsëri. Dhe tani lejo që frymëmarrja dhe frymënxjerrja të ndodh vetëve të ju, pa ndërhyrje tënde. Dhe ti e vëren se me çdo frymëmarrje dhe frymënxjerrje trupi jot relaksohet më tepër dhe më tepër. Çdo pjesë e trupit relaksohet. Muskujt fillojnë të zbuten. Të menduarit ngadalësohet. Dhe çdo pjesë e trupit relaksohet.
Tani përqëndrohu në zonën e trupit tënd që dëshiron të shërohet. Cila është ajo? Qëndro për një moment të kjo zonë. Tani, imagino që kur merë frim, një drit e ndriqme, ngjyrë ari, ngjyrë që shkaqen, rjedh nga hunda në drejtim të kësaj zone. E imaginon këtë? Dhe me çdo marje dhe nxjerrje të frymës, fillon të shpërndahet sa më shumë dritë e artë shëruese në këtë zonë. Me çdo frymëmarje, kjo zonë bëhet më e ngrohtë, më e ndriçme dhe më intenzive. I gjithë trupi bëhet më i qetë dhe më i lehtë. Ti merr dhe nxjerr frymë. Merr dhe nxjerr. Koka jote është e qetë. Mendja është qetësuar. Ajo është e qartë dhe ti je plotësisht i vetëdijshëm se çfarë ndodh në brendinë tënde. Shijo këtë moment të këndshëm e të qetë me këtë ndjenjen e relaksuar të trupit tënd. Dhe tani imagjino që je duke qëndruar para disa shkallave të bukura që të qojnë të poshtës me 7 këmbë shkallësh me ngjyra të ndryshme. Ti tani ke një ndjenjë shumë të këndshme, paqësore kur e sheh këtë. Dhe tani ti vendos të zbret poshtë këtyre shkallëve me hapa të sigurt dhe të qetë, duke e ditur që me secilin hap që zbret relaksohesh edhe më tepër. Fillo tani të zbret. Tani shumë ngadalë. Shkallë pas shkallë. Shkalla e parë e kuqe, pastaj tjetra e portokallit, e treta e verdhë, pastaj e gjelbërt. Dhe kështu thellë dhe më thellë, ti relaksohesh me mendjen dhe me trupin tante. Tani vjen niveli i shkallës me ngjyrë blu e lehtë, pastaj blu e errët. Ti ndjesh i qetë dhe shumë i relaksuar se më parë. Dhe vazhdojnë edhe mëtej të relaksohesh gjithë një e më thellë. Dhe dal nga dal, arin të këshkalla e fundit në gjyrë vjollëce. Ti tani ndihesh i qetë dhe paqësorë.
balt e qëndron një lëndin shumë komode me batanje të puta dhe jastak të mëdhenj me gozof. Ti nuk heziton dhe shtrihesh aty dhe e lëshon veten plotësisht në momentin e tanishëm dhe në qetësi absolute. Vazhdo edhe më tej ta dëgjon zërin tim. Ti nuk ke për të bërë asgjë, përveç se ti dorëzohesh momentit dhe qetësisë totale dhe të shijon qastin e tanishëm të këndshëm. Ti lejon fjalit, afirmimet që unë do t'i them tani, të ndikojnë dhe të veprojnë në brendin tënde. Ti e din se je në një vend të sigurt dhe plotësisht i mbrojtur. Dhe ti e din tani më se të gjitha afirmimet që do t'i ndëgjon do të bëjnë shumë mirë. Trupi dhe mendja jote janë të lidhura ngushtë me njëra tjetër. Dhe sa më shumë të dëgjon këto fjali pozitive dhe të fuqishme, aq më thellë do të instalohet në nëndijen tënde. Kështu e ndihmon trupin tënd të shërohet vetvetiu. Tani vendos një dorë në zemrën tënde, të majtën ose të djathtën, dhe formo me buzët e tua një buzëqeshje të vogël dhe të ëmbël. Vazhdo të qëndron në këtë pozitë me njërën dorë në zemrën tënde dhe me buzëqeshjen e lehtë në fytyrën tënde dhe pastaj përsërit në mendjen tënde me zërin e brendshëm në heshtje fjalit që do të ndëgjon tani nga zëri im. Pasi që të ndëgjon tingullin e gongut, unë do të filloj të instaloj në nëndijen tënde afirmimet shëruese duke përdorur muzikën që ti tani ndëgjon në sfond dhe afirmimet e mia. Unë jam nga thellësia e zemrës mirënjohës për çdo ditë të re që më dhurohet në jetë. Trupi im është shoku im më i mirë. Kjo është një fazë rëndësishme e jetës për mua dhe unë jam shumë mirënjohës për këtë përvojë. Unë kënaqem me gjumë të thellë dhe qetësues. Unë ju kushtoj vëmendje sinjaleve të trupit tim. Unë i dhuroj trupit tim çdo ditë ushtrime, ajër të freskët, ushqim të shëndetshëm dhe qetësi. Unë e dua jetën dhe jeta më do mua. Trupi im dhe unë përjetojmë bashkërisht një kohë të mrekullueshme dhe shumë domethënëse.
unë i bëj shumë të mira trupit tim. Dhe kënaqem me se cilën dit dhe me gjithçka që kam. Unë ndjem shëndosh dhe i fort dhe çdo frymëmarrje më jep energji të re të shëndosh. Unë falenderoj trupin tim për atë që bën për mua çdo ditë. Unë marr frymë thellë, butë dhe qetë. Unë e dua trupin tim ashtu siç është. Me çdo ditë të re jam më i fort dhe më i shëndetshëm. Unë zgjedh vetëm mendime të bukura dhe pozitive që më japin fuqi. Gjithçka që nuk më bën mirë e lë të shkojë. Trupi im e di si të shërohet. Dhe unë jam gjithmonë i sjellshëm dhe i dashur me veten dhe trupin tim. Tani, lëri këta fjali që i ndëgjove dhe që i the për veten tënde, le të veprojnë në brendin tënde, le të hinë në fuqi që tani, që nga ky moment. Merë njëherë thellë frymë dhe nxjerre nga dalë jashtë. Dhe leje dritën e artë të ndritshme le të shpërndahet deri në qelizën e fundit të trupit tënd. Kënaqu edhe pak me veten në këtë gjendje të këndshme dhe shijo këtë moment të mrekullueshëm. Tani nga dalë ngrihesh nga lëndina dhe kthehesh te shkallët. Ti ngjitesh shkallëve nga dalë, hap pas hapi. Ecë nga dalë dhe gjithnjë më tepër bëhesh më i zgjuar dhe gjithnjë më i qartë. Tani fillon me shkallën ngjyrë vjollce, pastaj blu të errët, blu të lehtë, dhe bëhesh gjithnjë e më i zgjuar dhe më i freskët. Pastaj shkalla e gjerbërt, e verdhë, ngjyrë portokallit e parafundit, ti bëhesh edhe më i zgjuar dhe më i freskët. Dhe më në fund je në krye të shkallëve të shkalla e kuqe. Tani në kanale ndjenë si përfaqe në të cilën je ullur ose shtrirë. Merë njëherë tjetër thellë për mes hundës frimë dhe nxjerë frimën për një kohë të gjatë dhe ndiqi impulset e trupit tëndë. Tani lëvizin nga dalë këmbët, duart, shpatullat, kokën, gishtat e duarve dhe të këmbëve, lëvizin nga dalë tërë trupin
dhe ndjeje freskin në për tërë trupin tënd. Dhe kur do të ndëgjon tingullin e gongut, atëherë hapi syt. 3, 2, 1 dhe hapi syt. Të gjitha të mirat për ty, sa bukur që ekziston. Namaste.